Rikthehen edhe një tjetër rreshjet e Dëborës në zonat malore të juglindjes së vendit. Rreshjet me të dendura kanë qenë në lartësitë mbi 1200 metra. Ne ndodhemi në aksin rrugor Korçë-Tardh dhe konkretisht në majtë të Biglës ku trashësia e Dëborës është nga 10 deri në 15 cm. Në këtë vend ku ndodhemi ne, lartësia është 1640 metra. Dëborë ka pasur edhe në fshatrat e Devollit të Siprum, fshatrat që kufizohen me fshatin turistik të Dardhës. Rreshje Dëborët, por të pakta ka pasur edhe në aksin rrugor Shtyllë-Panerit, në majtë të Biglës trashësia ka shkuar nga 5 deri në 10 cm. Burime zyrtare bëjnë me dije se nuk ka pasur probleme për sa I përket furnizimit me energji elektrike. Duke u rikthyer edhe një herë në aksin rrugor Korçë-Dardh, duhet të themi se fal masave të marra nga firma kontraktore, aksi rrugor është I kalueshëm pa probleme, por këshillohet përdorimi I gomave dimërore, ashtu siç këshillohet edhe në akset e tjera të zonave malore të qarkut të Korçës. Nga Dardha, për televizionin Sot 7, Tonin Froku.